Kërkesa opozitës shqiptare për votim elektronik në zgjedhjet e 18 qershorit 2017 është teknikisht e paralizueshme. Dhe për pamundësinë teknike të realizimit të votimit elektronik, të paktën edhe për zgjedhjet e 18 qershorit, ka kontribuar vetë kryetari i opozitës, Lulzim Basha, kur ishte në postin e ministrit të brendshëm. Konkretisht, kartat e identitetit të votuesve të lëshuara përpara vitit 2014 janë të pavlefshme për të mundësuar votimin elektronik të zgjedhjes. Shqiptarja.com zbardh një njoftim të kompanisë Ala që prodhon dokumentet e identifikimit, e cila deklaron se kartat e identitetit të lëshuara përpara vitit 2014, pra gjatë kohës së qeverisës Berisha, nuk janë të aktivizuara dhe përpasoj nuk mund të identifikojnë zgjedhësin në makinën e votimit elektronik. Sipas kompanisë, çipi i kartave të lëshuara përpara 2014-s nuk është i aktivizuar, ndaj këto karta nuk mundësojnë pajisjen elektronike për të lexuar të dhënat e votuesit. Kompania ka njoftuar se aktivizimi i kartave të identitetit në fjalë bëhet vetëm pranë zyrave të Alat. Edhe pse e vetëdijshme për pamundësinë e realizimit të votimit elektronik, Partia Demokratike ka mungul pikërisht në këtë kërkesë, me sa duket për të shtyrë apo justifikuar një humbje të mundshme në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Për muaj me radhë, Lulzim Basha deklaroi se nuk mund të kishte zgjedhje me Edi Ramën kryeministër, ndërsa prej disa ditësh thotë se nuk ka zgjedhje pa votim elektronik.